Nuk është reale, ish banorja Big Brother VIP Albania 2 kundër lidhjes Chiara Luiz, ish banorja Big Brother VIP 2 Diola, ndërsa ka qenë ftuar në një emision, ka folur në lidhje me çiftin Chiara Luiz, ndërsa e ka quajtur nisën e marrëdhënies së tyre si të nxituar. Ajo tregoi se nuk është takuar me asnjë banor pas përfundimit të Big Brother VIP 2 dhe se ndër këto ka folur edhe për Nitën, që krijoi një afërmitet shumë të madh brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, jashtë nuk ka patur kontakte. Unë e kam thënë, mendoj se është i nxituar sepse kam përshtypjen që një çift duhet të njihen shumë mirë me njëri tjetrin. Mbase në shoqëri nisën aty, jashtë kam vjuar pak dhe ky është një indikator që tregon që njerëzit, jo çdo gjë që ndodh aty brenda është reale. Njerëzit kanë shumë ngjyra dhe unë mendoj që partneri duhet t'i njohim në të gjitha ngjyrat e jetës. Ndër të tjera, ka folur Diola për çiftin e shumë përfolur Chiara Luiz.